Kryeministri italian Silvio Berlusconi ka konfirmuar zyrtarisht anullimin e vizitës së tij në Shqipëri nëpërmjet ambasadorit Mario Bova. Vizita e kryeministrit italian Berlusconi në Tiranë ishte konfirmuar nga vetë kryeministri Pandeli Majko gjatë vizitës së tij në Itali gjatë muajit mars. Pas takimit me kryetarin socialist Fatos Osnano, ambasadori Bova justifikoi anullimin e vizitës së kryeministrit Berlusconi me angazhimet e tij politike në këtë periudhë. Duke i referuar trafiku të veprave të artit, Bova kërkoi nga qeveria shqiptare të përcaktojë norma të qarta ligjore për të frenuar këtë fenomen.